Që e du bomë? Si kem dhe çantat e mia kështu? Tu llogarit pasurinë, zemër. Si pasurinë, në çantat e mia? 2000 euro po ka shkyr. Po e di. Kështu, ajde, edhe dilin e stefton. Qa me të dëftu mu? Ti! Po. Michael Kors. Qa kjo? Michael Kors. E la 1500? E para ishte Valentino, kjo është Michael Kors. 3500. Kaloj të lutem pak shpejt, ha. 4500. Gues. E, të, rodi. 5500. Louis 6500. Vuitton. Oh, mamma mia, dove va? Ishte te kompas mo 4-4. 10.000 euro. Po, e di. E une! 5.000 lek shumë. Vaj të po të edhe. Du asize, she! 750 euro asize, 800 euro asize. Sa të bukur Po pas një një shtë të çantë kapi të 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 marrë kapni. Në kërra bëjo. Sa të bukur pas këtë çantën. E kom gjeni si tu të shkët. More, ku jetë a jetë pjerin do? Rise nuk e për do të më vdisha. Po njërës. Au, unë hipa që e zi pika t'i tret, hipa që i zi. Tu i mu shështë me shanta. Trafë, qëhë, trafë. Pas me arru shkëtë.